Ishe shumë re kur nisa të përgjoja pas perdes, burrat tek shkonin lër të poshtë rrugës. Të dehur, të plakur, din mosha të ngrirë si mustard. Keni vënë re? Burrat gjithnjë diku shkojnë. Ata e dinin që isha atje. Vetëm 15 vjeç dhe kaq u rritur për ta. Po shtritarës si me pushonin një copë herë. Nga lartë shpatullat e tyre ngjanin si sisa virgjëresha. Cepat e xhaketës u rrinin të ndënjurat. Burra. Një ditë ata të mbajnë në pëllëmbën e dorës, butë, dhe mshur kretë si kurtia e fund me veze botës. Pastaj nisin e shtrëngojnë muskujt. Fare pak, shtrydhja e parë shion, një përqafim e shpejt, të vjen jonë për dorëzime. Pak më fort, fillon dhimbja, se jonë një busqeshe që rëshqet pran frikës. Kur hapësira tretë e tutja, mendja jote fap, shkreptin në një shpërthim të egër, të beft, krejt si një kokë shkrepsje. Kërcitja, thërmim, është lëngujt që rjedhë në përkëmb. Një losë këpucet e tyra. Kur toka kthehet prapë në vend, dhe shijet tentojnë të rikthehen gjuhës, trupi yt i ka mbyllur të gjitha portat. Për gjithë një. As një çelës për to. Atëherë dritarja tërhiqet në një cep të errët, të mendjes tënde. Jashtë, i aty për te thekve të perdes, ecin ata, burrat, që gjithë një ditë shka din. Por kësa hera, unë thjesht dori dhe dësha. Ndoshta.